Sot jemi në aeroportin e Rinasit për të pritur shtetasit shqiptar që janë riatlesuar nga autoritetet franceze për shkak të refuzimit të kërkesave të tyre për azil. Dhe kjo tregon se të gjitha shtetet në vendet e bashkimit e Europian në mënyrë të prerë refuzojnë kërkesat e shtetasve shqiptar për azil. Asnjë kërkesë, qoftë politike apo ekonomike, nuk pranohet. Shanset për të fituar këto janë zero. Apelojmë gjithë shtetasve shqiptar që të mos marrin iniciativa të tilla, të cilat harxojnë mijëra euro dhe janë të dështuara. Policia e shtetit shqiptar ka marrë të gjitha masat në të gjitha pikat e kalimit kufitar për të forcuar, mbikëqyrur dhe parandaluar tentativat për azil duke vënë përpara ligjit shkelësi. Policia shqiptare po bashkëpunon ngushtësisht edhe me autoritetet franceze dhe me gjithë vendeve të Bashkimit Evropian, po kryen hetime intensive me qëllim për vënien para drejtësisë të personave që shpërdorojnë detyrën, abuzojnë me detyrën, duke mashtruar shtetasit shqiptar dhe duke i dhënë atyre dokumenta ose vërtetime të falsifikuara me qëllim përfitimin nazi. Të gjithë kjo u konfirmua dhe në takimin që autoritetet shqiptare patën javën e kaluar me autoritetet franceze të Ministrisë së Brendshme.